Kuinu tu pera, kuinu gamer amir sartu Game Cost TV unë e meci. U këthuj me një avantur Resident Evil 5, pjesa e 7. Taman këtu, ku jena mbet, po vazhdojmë. Jëmë shumë lodhë, shumë veç haj tash mos më lënë pa video. Sytë po më shelin, po na vazhdojmë me video, nuk do në mundoj të takujmë bile. Tash në sëmu na sa ike me anije. Po, po shumpet. Pak pare të gjyht me kerë, tash me anije. Po vazhdojmë. O, e pas në veç. Al. O, që të bre. Qa, shtu. Qa i një skoka. E pse vlo, ako vlo snajp dika. Qyqy. Qa, shtu që. O, snajp in mene. Ah! E hongrem qëtu, ja. Dhe ishtë tash miros për në gjujnë. A mi more vlo pluma. Kombino me shotgun. Qa, shtu që. Ej, për njerë që ka qaj në ro. Këtu mu marrë me këta. Meri. Tash na duhet në është ta me qelë dyrt. Tja fusën e kështu. Gjëm pa tje. Qa duhet me bo tash? Veç këshërë një qëtë muzike i. Duhet me aqenë njerë i derën. Haj tash shko. Tash duhet me këtu jo. Hajde edhe ty me të kërcicës. Sen s'po... Po s'po bëjsh atje nel. Edhe e qerim qatë der. Edhe ketë flutur me myt. Po ketë që nuk hina këtu ne. Qka bo me ty zemër. Gjëm don. E të sashti. A për në gronë të ashtë i zemërë. Që e kojnë t'i këtu birë. Opa, get down, asë po se duhet get down. Miro, mësëm tut me këto get down, që me bot ashtë pa pluma bre. Shtu në kom. Dy pluma jash di të pali dhe me qëta e. Ska më pluma. Ska më pluma, ska më qka me bo. O pet që si ja? A dhe që tu biljana do energji. Ta shë kena veç altin që tu hyp. Hyp më rep, tak. Ju që nuk e keni këshyrë pre fillimi që të loj ju këshalut, e keni këtu në playlistën, ju shkruun edhe numrat, jo në cida pjesë është se cida. Kombino me këto. Mirë. Ka qaj që po gjunë. Ta ongra ftyrën. Full, ja more. Merë t'i shto. Kuku. Shokim më vaqë që puna gjurë.
Kuşamka. Kao čaj. Pretni minut. Naredni minut se neki drobit zemlom. Dokad pešo. Već smo smabo headshot. Puta sajačita. Ik! Šefu, zamor su! Dio, ne! Skena, kurđo, već! Prvo već se snajpit. Ma, bez skini, duh, čekaj. A, mute, ne! Betem ću tu. Pa mora par bure, mora me krsit, na. Moooo, koja futa je! Da što je presim, pet. Ik zamr, dut me šku pak mbas. Nja e drobitem. A, ča na buni, čaj. Dalju mora taći. Kaje? Kaje, more? Kuku! Dalje taš? Kaje, more, djel? Aaaaaa! Ne pljum, ne pljum in drume! Miro taš? Ju heka je u... Kuuu, ajki ni posti ča hekem štuje! Aaaaaa, ma zoro, neko mu zon. Teča je kadan. E, teča je kadan. E, teča je kadan. A komu? Škojim. Škojim je lip mu buš zemr. Čura je do njaj. Mer, mer će si. Klajem bas još tu će rik vrc. Ljub će tu će ne elk. Taš na duot. Džec, zdo bure me. Ču. Kuku čem ka, tu te. Meča ne epike. Jo spom vyn. Sad dešta ono me prdolča taj. Kritikom i pas na... Kaj ti pa s nami vsi? A pod me šel se der. Medal je taron. A kjo na vjen mir. Kjo pak ma ndryše. Open. Rubin. Mere, kto je šesin. Mori municion. Treba njoj će tu. Hade ko zamr. E, moram špirit, musim pasti muš tu. A ty be... Divša jedna tu šku mirna. Skoro u tjetrem dobit. Mena da ti će to. Šućer će erdem će tu.
A deshkotizama na tona. Që një në pëdufka tona, tjetra këtona. Qa ashtu. Edhe mo mos më nalni në përqesi. Se më mbledhet. Ku ota shaj? A mërë me shku këtona, vëllo, të e i zëtnia. Hadë e shpirt. Unë e po mujtë dhe këto nga me ardhë me më shkura të mre thej. Për në zoni aj me kalash shpejt, që edhe ti ko kem beta. Kupti qen. Hadi tash. Ku ka flyturon kjo? Ik! E qka du me bo tash unë e qëtu? Pështum. Qa po na pre tash? Ton kjo ani e... Ma bre! Vesh më së mle mua ma nek me një anë me një pluk të altismi. Që e që e që... A di si më konë për një men? Kjo anija ku e në naj ishe ekspertu që tash. Qërë të në këta dukata? Qaj jepi kështu. Jo, zemër. Qësë i keqë është, a nuk kip me marrë zhiletin e mija prek, mija e këftyrin, krejt. Po të mu bo zombi edhe kë. Aha. Po gjuje një marë njerë, mëse dhe një më bo zombi se kjo. Kuku. U gjujt nuj. Shkandrilë dhe gjistiki. Kuku sa u bëj madhe e. Kuku. Që që? Tash na... Si që shë parashikute dhe jo edhe une do të mu vra me qëta pa pik pluma. Uroma një fatin. Ku omre? Këto në, a? Ku je zemër? A, da, dhe qelu. Ku një? E një amore e për tirak mu. Ta, ashtu. Opa! Kapi kjo, kjo ke, nuk e parashikume. Mere që të tjetërën. Përdore, përdore mëre. Qa ashtu ja ku tërni kom? Ku je ti?
Qatë që aty. Që aty du me të gjujtu në qatë pik. Oh. Ku o tash, na duhet veç onën mi a ditë. Qare, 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 qare. Um chalhado gol, esse do outro meteor do filme, né? Opa! Sunin, sunin! Popressina, qual tu dói? Tá, xixi, puto, ele tá. Gê, essa tu, né? Iki! Xum, mundo, zé, caloche! O pet këto durta. Kap e mërë vla përdori. Nja u këpët. Tjetra u këpët. A dhe ftyren qite, qite ftyren ti. Manjak. Atë myta. Me altiko me të mytë, qeno. No! Qa deshte me bo zamër, ta shko me t'ngi pluma une. Apo t'zajm. Apo t'zajm shpirt. Opa! Kuku! Ku o syni? Qa ton tjetër ke. Ope dole a, ade. Et, et. Ta shë dhe dur. Aaaa, këtu ma gullë dorën në ftyrë, në tru, njo tak pës, edhe tjetër tak... Opa! Ade edhe qëtona. Nuk kom riziku në përpritejë, se jo mi shkërdujmë. Ade edhe tjetër, e. O! Aaaa! U vanu më zamër, po qëta shpët, tak pës edhe që dohë, iqë më sa ndimi. Qe, anë ftyrën. Anë ftyrën tash. Që që i dull edhe një e... O tak pusë së ka dhvynë që e dohët. Edhe sa vla dohët me t'jep punë t'y. A pa mo edhe një, t'u i dalë. Janë dzojmë t'u i dalë në. A pa mo. A kuku sa. Nërëva më shkoj sa do të të vranë t'i shtu. Oooo! Synin! Aaaa, t'i të rarë tash. Kur vjenu në t'a fësë. A, pep, dur t'a. A, dhe dhe tjetërën. Aha. Me ndrojmë tash. Edhe një kam betë. Qërë se kom zëllu shken. Nice try, hadhe po hadhe. Ha, dish! Dish më dohet. Dish, që e kuo. Ha? Kalëzëm, ku po të dhemë? Uroboros Project. Fëtja mora një pluma se leqenin që t'i gjallë. Uroboros. Qare jam një mirë për YouTube, a? Uroboros. Uroboros. Fëtja shotgun ftyrës. Long enough to get them.
Qashtu. A, kjo kishe lema mu, ose të dekive. Dish. Qashtu duhet. Kur përzijesh me femën e teve dhe mu, qashtu e përfundon. E të zemër, shkojmë. Ha? Shok më mërmendje si u ka pëlqy që kjo video pjesa e 7, mos harro me po share, like, comment, edhe na vazhdojmë me video tjera. Resident Evil, shihemi të ardhshme. Faleminderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me na po sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pa sa ju ka pëlqy që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shihemi.